Ministri im i administrit pushtetit lokal, Elbert Krasniqi, i ka ftuar në takim atë ekipin menaxhues, por ata nuk janë përgjigjur. Pra, është kjo ministri në kuadrët e qeverisë, e cila merret për së afrimi me këtë menaxhues për draft statutin, siç është bërë marrëveshja dikur në Bruksel, e siç është ndryshuar përbërja në qeverinë para se unë të bëhem sërish kryeministër, por me datën 2 maj, në bazë të tekstit të marrëveshjes Brukselit, e cila e fitoi edhe aneksin e zbatimit në Ohër, çështje urgjente është çështja e të pagjeturve të çdo kurbe me dhomë. Unë kërkoj që teksti i dakorduar tashmë të shëndrohet në marrëveshje. Sa i përket Kosovës dhe meje, gjithçka është e qartë dhe e garantuar. Por ndërmjetësit evropian do të duhej që të bëjnë trysni mbi palën tjetër. Shenjat nuk janë të mira për konstruktivitet, kur dim që pikrish në Batajnic, në varezën masive, ku nuk ka asnjë plak, asnjë shënim që aty ka pasur dikur varezë masive, organizohet parad ushtarake, e kuftohen edhe kriminelet serb nga veriu i Kosovës, edhe lideri separatist e destruktiv i sërbëve të Bosnës Dodik. Pra këto shenja nuk janë të mira, mirë po me palën tjetër nuk do të mund të merremi ne, sepse ne nuk kemi jurisdikcion mbi Beogradin, këtë du të apoj Bashkimi Evropian.